Mirëdita, nderuar deputet, hapim seancën plenare. Sot në rend dite kemi miratimin e proces verbalit seancës plenare datë 15.2.2024. Njoftime Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes në lidhje me programin e shkëmbimit të studimeve universitare në Evropën Qendrore. Projekt ligj për ratifikimin e protokollit ndërmjet Këshillit Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Italiane për forcimin e bashkëpunimit në fushën e migracionit. Ju ftoj të lexoni nenin 65.4 të rregullores kuvendit. Edhe njëherë, ju ftoj të lexoni nenin 65.4 e rregullores kuvendit dhe aty brenda keni përgjigjen. Projekt ligj për dhënie amnistie. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 81/2017 për zonat e mbrojtura. Diskutime për çështje jashtë rendit ditës. Ju njoftoj se në kuvend gjatë kësaj jave është depozituar një ankë nga Këshilli i Ministrave. Titullin e çështjeve të depozituar e gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i parlament dhe në faqen e kuvendit në internet. Ju njoftoj se me shkresën e grupit parlamentar Parti Socialiste, zoti Bletar Çursi caktohet kryetari grupit Miqësisë Shqipëri-Gjermani dhe zoti Fadil Nasufi caktohet kryetari grupit Miqësisë Shqipëri-Bullgari. Ju njoftoj se në kuvend është depozituar kërkesa me numër protokolli 705 datë 21/2/2024 e kryetarit të grupit parlamentar Parti Socialiste për ndryshimin e rendit së ditës seancës së sotme plenare datë 22/2/2024 ku kërkohet heqja nga rendi i ditës së projekt ligjit për dhënie amnistie në bazë të 949.3 të rregullores kuvendit. Nuk e kërkon njëri fjalën, atëherë hedhim në votë. Kush është dakord për ta hequr? Kush është dakord për ta hequr? 74 vota pro për ta hequr nga rendi i ditës. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, kërkesa miratohet, hiqet nga rendi i ditës. Ju lutem ju bëj thirrje të zini vendet. Zoti Bardhi. Jo, të lutem. Jo, absolutisht, askush nuk u fshe, por ju dhe shokët tuaj erdhët dhe zaptuat byron e kuvendit. Zini vendet tani dhe për çdo paqartësi ju ftoj edhe një herë. I referohem nenit 65.4 e rregullores kuvendit dhe qartësoni ju dhe zonja. Në respekt të zonjave ne lam mbledhjen e byros, po ishit ju që e refuzuat atë. Vazhdojmë, kalojmë në procesin e votimit. Hapet votimi për prezencën. Janë prezent, vazhdojmë me votimin e akteve, projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes në lidhje me programin e shkëmbimit të studimeve universitare në Europën Qendrore, ky akt kërkon shumicë absolute votash. Votimi është i hapur, hapet votimi. Atë 76 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin nen për nen, neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hidhet votimin në tërsi. 77 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Projekt ligj për ratifikimin e protokollit ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Italiane për forcimin e bashkëpunimit në fushën e migracionit. Ky akt kërkon shumicë absolute votash. Votimi është i hapur, hapet votimi.
77 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Kalojmë në votimin 9 për 9 sipas variantit propozuesit. 9 1 pro, kundër, abstenim. Janë dhe zot 3 zotërinjtë po dëgjuesat janë në fund. Ja, shikojni, ktheuni prapa dhe mund të shikoni. Kthej kokën dhe mund të shikosh. 9 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi, hidhet votimin në tërsi. 77 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 81/2017 për zonat e mbrojtura. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash, hapet votimi. Hapet votimin parim. 74 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. 9 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. 9 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. 9 3 pro, kundër, abstenim, miratohet. 9 4 pro, kundër, abstenim, miratohet. 9 5 pro, kundër, abstenim, miratohet. 9 6 pro, kundër, abstenim, miratohet. 9 7 pro, kundër, abstenim, miratohet. 8 pro, kundër, abstenim, miratohet. 9 pro, kundër, abstenim, miratohet. 10 pro, kundër, abstenim, miratohet. 11 pro, kundër, abstenim, miratohet. 12 pro, kundër, abstenim, miratohet. 13 pro, kundër, abstenim, miratohet. 14 pro, kundër, abstenim, miratohet. 15 pro, kundër, abstenim, miratohet. 16 pro, kundër, abstenim, miratohet. 17 pro, kundër, abstenim, miratohet. 18 pro, kundër, abstenim, miratohet. 19 pro, kundër, abstenim, miratohet. 20 pro, kundër, abstenim, miratohet. 21 pro, kundër, abstenim, miratohet. 22 pro, kundër, abstenim, miratohet. 23 pro, kundër, abstenim, miratohet. 24 pro, kundër, abstenim, miratohet. 25 pro, kundër, abstenim, miratohet. 26 pro, kundër, abstenim, miratohet. Dhe 27 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi. 74 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekti ligji miratohet, këtu mbyllet seanca, seanca e radhës 2 njoftohet.